Po nuk ja bona të vështirë. Do rrinë me ne gjithë jetën. Aj, me det. Kështu që ka edhe raste të kundërt. Mos më prek për se s'kam qef. Skuze. Jam malluar me ty. Edhe unë kam problem prekjen. Shumë. Shqiptarët prekin gjithë. O, me Firin, kur më ka kërku dje folje, edhe op, mi kapi faqet. Edhe unë kam problem se këto gjitha prekin, Edhe përqafojnë, kur prekin. më du gjumi që ju bërtita, kur shkoma në banje, i thash Firi, thash që thash. Hera fundi, thash, mi kap faqet, thash se të ona jeme, thash është ofendim. Ah, bravo, Thash unë e faqen ja kapi veç fëmis. Bravo. Okej. Kisha unë s'po di, qa jam me këto sjellje? Kisha ti bëjën e unë s'po di. Ku je rriti? Në Mars? Janë rritë nëpër kultura të ndërmjetme, Shqipëri, Greqi, Oj, të Kanada. Na të gjithë. Shqiptari e din edhe dreqi ku ban vu. E di, e di. Eh. E vërtet është. E po kjo që ti t'ishe e lidhme, s'ma mori mendja kur. As mu s'ma ka Edhe marrë po t'i mendja. bojsha gjitha këto presionet që tu feminizoje që të gjejshim në i copë burr, po ti e paske malin, ti paske gjetë malin tat. A, edhe çfarë burri e ka, moj mimos. A, lumsi, lumsi ju, Yll, yll. Lumsi ju. Jam njoftu me to kur ai ka qenë në gjendjen ma të keqe të jetës vet. Ka qenë një bishë e vërtet, edhe e kom ditë që për ai mas pari me po kthjellët edhe me ditë se çka i pëlqen edhe çka s'po i pëlqen, se i dëshpëru me jetë ka qenë. Kam luftu shumë i mu, se kom, ma ka ndje zemra, kom thonë diçka kote që këtë djalë që mu po m'bjen Zoti. Kam luftu shumë, shumë, deri kom rri me një pikë ku kom shku edhe te psikiatri se kom po edhe sene që s'janë. Po, ja ka vlejt për dashuri gjithë ja vlen Gjithë me luftu. përpjekje. Valla. Edhe unë me një nopran njëjtoj. Hala s'mu ka shëru zemra që ta përshëndes. Mjeshtër torture. Pa ish i smuri imi, po është shumë i vështirë. Po tash ti është ma mirë situata? Po, shumë. I stabilizu komplet, a? Bravo qoftë, Tash ma shnosh zemrën sa herë të shanë. Bravo Në krahët qoftë. e ti, edhe me po që shtë një tsunami të marrë dhe në vish, kom e qesh. Gjë e madhe shumë. Bravo qoftë. E, unë rria të kërku për ty. Ti kishe marrë punë, gërmotare, gërmoj, themi ne. Kur kam qenë ma e ri, s'kam besu në herë, thesha, se ekziston ai burrë që mu ka me më plotësu, e ka me më përmbushe, ka me konë gjendje me dashte, po kur më s'tuj kur. Jo, sidomos për këtë aspekt, kur, ka për gjithë. Po gjithë mu ka duk vetja pak ma e vështirë. Djemtë edhe nështë kam pos frikë me orë me më folë. Duke shumë e vështirë, prandaj doja t'i rregulloje gjoja këto vështirësitë e tua. Po ti pas ke gjetë A, din që shbona me gratë e Ekuivalenca. tina si fëmi. O Zot, bekuar qofshi. Ta o zemrën. Inshallah mirë e më mirë u shkoftë. Amin, të lumë goja. Bëje përpjekjen, merre pasaportën gjermane, se ju bën mirë për të dy. Po, Edhe me atë jeton ku dush. Po edhe me shku në Zvicër nuk masi gjuhën e flas, Po? besoj që nuk e kam problem me Ku e mësove gjermanishtën ti? Po gjuha e parë që e kom fol ka qenë gjermanishtja. E ke mësuar atje ku ishe? Unë me 10 muj kom fol edhe kom hec. Ashtu? Bebe, po. Mami ka punu shumë me neve. Motra jam me 3 vjet ka qenë në gjendje me lexu gazetën shqipe dhe gjermanisht. Bravo. Po mami me qa merret? Mami është teknike e farmacisë, Ha? ka Sa bukur. kryer fakultetin e politik, diplomaci, diçka e tillë. Biologjinë e ka lënë për 2-3 provime pa diplomu. Master ka kry në politik, diplomaci, edhe ka kry tash edhe në fakultetin e gjuhës gjermane. Po, sa bukur. Gjermanistike? Po, gjermanistikën. Ah, interesante shumë. Edhe Po, që i ka me shumë kulturë, mami. Që i ka shumë special. Mami gjithë në libra, ka lexu, ka lexu, ka lexu, ka lexu. Non stop. Sa interesante. Edhe mami gjithë na ka fol. Fakultet, fakultet, kryne fakultetin, kryne fakultetin, lexoni, mësoni. Po, unë gjithë e kom po tani mamin që pavarësisht që ka lexuar shumë, apet më ka dok e palumtur. Kush, mami? Po, edhe i kom thonë mamit se mami jem për shembull kur nuk ka përdor fjalë ofenduese, s'ka përdor fjalë, unë jam kon ai rebeli i shtëpisë që ja kom qel gojën mamit, edhe e kom shti me qesh. Po, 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 po. Sa fëmijë jeni? Vetëm dy vajza. Edhe një motër më të madhe e kam. Do të më të faj sa jeni? Po mami me babin, kanë një përputhshmëri apo janë shumë të ndryshëm? Po kam përputhshmëri. Kanë, a? Po. Po babi me qa merret? Babi, do me thonë, prej që jena kthy prej Gjermanisë, ka punu për një kompani që distribuojnë kafe, e kanë kafen e Italisë, në krejt Ballkanin e kanë vetëm ata, ja kanë ndërtu krejt klientelën, sot është menaxheri i asaj kompanie. Ai e ka mësu krejt zanatin, me ndërtu aparatin, është mjeshtër i aparatit kështu të kafës, edhe me atë punë merret. Po, ta kam lënë amanet frëngjishten. Edhe kam e mësu. Qa ndryshimi ke për të pas ti, po ndoshta dhe mami po e mësoj, do fillon një jetë re. E, ndoshta edhe mami kish me qenë shumë e interesume. Po. A mami shumë më habit, njeri pa dit me fol gjermanisht, a e mësoj, ja si tha vetit, me 50 e sa vjetë, po, veç më ja zgo dorën, bravo të koft. Po ma ka dëshmu që njeri veç a don se e ban. Po s'diskutohet. Dhe sa më i madh është presioni social, se ju keni kaluar shumë presion. Po. Aq më tepër njeriu rrit kërkesën. Janë derdhur sepse u bë me tas kështu të madh. Pret. Luleve i bën mirë ka. Nuk dua të jem pjesë e kësaj gjës. A mirë, derdhe kafe? Omi! Po derdhet. Omi! Se do futen në 2 sekonda brenda. Kush është kjo mjellë që po rrezit rezet e diellit? Jetu i rrezit rezet e diellit. Iki, iko i të Është e mërshëm. madhe prej vërteti mbretnesha jonë Mimoza Ahmeti. Hiko i të mërshëm, hik. Iko i të mërshëm, faj zoti, më le të harroj 5 minuta. më le Iko i të mërshëm. Ishte e bukur kënga jote, e dëgjova. Pantallona. Adi, e dëgjova këngën, pëlqeu shumë. Cila? Ajo që po duke ecë po e këndoje. Po, s'është kënga jem ajo. E kujt ishte? E Getit, Geto Gjizit, moti e ka bo. Kalle sonte mos tanim për kërkon, kalle sonte se Moza po feston, kalle sonte se nesë gjithë shka ndron, kalle, kalle, kalle se s'bën, kalle sonte mos tanim për kërkon, kalle sonte se Moza po feston. Po të shkoka shumë ty kjo këngë. Mu më shkon çdo këngë. situatën. Me situatën. Mi kall Mozën, ha? Me situatën që ke, ty të shkon shumë, jo, jo. Mua, unë jam, unë jam fash. E di qa është fasha? A di qysh vazhdon mas nej? Ha, mor. O di kur të prek, ti ki me dek, gjështu të shkon.